të nderuar të pranishëm në sallë, të nderuar gjyqtar, të nderuar e pranishme ambasadës së Kosovës Ylka Geci. Dëshiroj që në mënyrë të shkurt të ndaj me ju historinë e vendit tim. Jam lindur dhe rritur në një vend liridashës të Kosovës, në Drenicë. Unë vjoj nga një fshat Morin i komunës e Skënderajt. Fshat i imi është fshat që në luftën e fundit ka humbur më së shumti njerëz për kokë banori, ku gjithsej 13% e qytetarëve të fshatit janë të vrarë. Në vitet 97-98 së bashku me babain tim, jemi bashkuar radhëve të ushtrisë qendrore të Kosovës për të mbrojtur të drejtat më elementare të njerëzit bashkohor, siç janë liria dhe drejta për jetë të lirë e të dinjitetshme në votrat tona. Në luftimet e qershorit të vitit 99, në kohën e bombardimeve të NATO-s, unë jam plagosur nga forcat sërbe, paraushtarake dhe policore të Serbisë. Si pasoj e asoj plagosje, sot jam invalid dhe nuk mund të eci si gjithë njerëzit e tjerë. Ne si popull, me i vjetë në Balkan dhe i Evropës, nuk e kemi bushtuar Serbinë. Përkundazi, populli dhe vendi ynë ka qeni bushtuar nga Serbia qyshtë në prag të luftës së parë botërore. Këtu, ku jemi me të padrejt, që me shumë se një vit jemi kretë të pafajshëm, ne nuk e kemi bërë asë një mekat, veç se e kemi shqyrzuar... Mr. Gucati. Zotë Gucati. Zotë Gucati. Zotë Gucati, ju kërkova që të mos hyni në këtë holësi në cilat ne nuk përshyrtojmë në këtër përse gjysarë. Ne kuptoj kontekstin, por dhe lutesh që të mos, që të shmangni, dhe me thënë, ato lë argumentës që janë me natyrë politike, si që të i thosha unë. Ju lutem që të përshyndërojni tek këtë përse gjysarë. Avokati, ne parashtrojmë se interesi publik është pjesë e këtij procesi gjyqësor si një aspekt më rëndësi. Zoti Gucati, nuk është se ka mbetur shumë nga deklarata, ju lutem të duroni, ka shumë më pak se sa 15 minuta nga që keni caktuar, mund të dëgjoni deri në fund, gjykatësi po, mund të dëgjoni. Zoti Gucati, mund të vazhdoni, po ju lutem, mbani parasysh ato që sapo thash. Faleminderit. Vështë se kemi shkryzuar të drejten tonë të fjallës e lirë, të mendimit e lirë dhe të shprejes se lirë. Të drejten që kemi fituar me sakrificë të shumëta, njërzore dhe ju vetëm njërzore. Vetëm gjatë marsit, prilit, majt e qëshorit të vitit 99, mi poplin tonë janë kryer mbi 450 masakra dhe krimet e gjenocidit sërbë. Pa i përmendur ato të viteve 90-ta, gjatë luftës e fundit në Kosovë, janë vrarë mbi 1.400 fëmijë e janë dhunuar mbi 20.000 femra. Janë vrarë mijëra pleq të mbetur e të paljeveshëm që nuk ka mundur të largohen nga shtëpitë e tyre. As sot e kësaj dite nuk dinë për fatin e mbi 1.600 njerëzve. Pa folur për shkatrimet e shumta që makineria ushtarake policore sërbe ja ka shkaktuar vendit e kombit tim. Prandaj, është e drejtë e imi e legjitime që të mbroj të drejtet e vlerët e kombitim, të ushtrisë qimtarë të Kosovës dhe të Republikës së shtetitim të Kosovës. Dhe këto vlera janë gjithë një njërzore. Unë jam i obliguar që të mbroj të drejtet e lirit e publit tim për një jetë me të mirë e me të begat si të gjithë popit e kontinentit tonë. Faleminderit që patë mundësi të më jap një fjalë, faleminderit që më ndëgjuat.